Monumentet që përgjatë gjithë vitit të rreqë turistë nga të gjitha vendet e botës. Monumentet e trashëgimisë kulturore janë pjesë e guidave turistike të cilat rriten ndjeshëm gjatë sezonit veror. Grupe turistësh të huaj gjen shpesh në këto pika. Por vizitorët e këtyre pamjeve janë të veçantë. Bëhet fjalë për nxënësit e shkollave publike që pjesë të programit mësimor kanë me sa duket edhe njohjen e qytetit të tyre, veçanërisht arkeologjinë. Megjithatë, këto orë mësimore duket se janë të pakta dhe të pamjaftueshme, përderisa mangësitë dhe mungesa e njohurive mbeten problematikat kryesore të arsimit në këto kohë.